Në ndecje turke preveze, ka hyrë sot në portin e Durrësit dhe është e dyta një ushtarake e këtij vendi që viziton vendin ton brenda hakut kohor të një muaji. Në ndecje gjatë 64 metra dhe me peshë 1800 ton, hyri në port në orët e para të mëngjesit dhe sipas zbulimeve pranë komandës së forcave detare, ajo do të qëndrojë 3 ditë, ku pritet të marrë pjesë edhe në stërvitje të përbashkëta ushtarake. Në ndecje është prodhuar në Turqi në kantirin e Gulçukut sipas modelit të ndecës gjermane T-209. Forcat detare turke disponojnë 4 ndese të tilla. E para, që është pikërisht në ndese që u ankorua sot në portin e Durrësit, është nërtuar në vitin 1994 dhe e fundit në vitin 1999. Në ndese me një ekuipazh prej 36 oficerësh dhe marinarësh, është armatosur me silur dhe raketa kundër anijeve. Njëkohësisht ajo ka aftësinë për të përshtatur dhe përvendosjen e minave në det. Pas ankorimit, oficerët drejtuesi në ndeces janë pritur dhe nga kryetari i bashkisë së Durrësit, Vangjush Dako. Vizita ka shërbyer për të forcuar dhe më tej marrëdhëniet mes dy vendeve, por edhe për të parë fushat ku eksperjenca e forcave detare turke mund të përdoret për nevojat civile. Kryebashkiaku Dako dhe komandanti i ndeces shkëmbyen dhe dhuratat e rastit.